Po, Lindilia është një nga piktorat më të famshëm shqiptar jashtë territorit të Shqipërisë, ka jetu që në vitin 50 sa në Itali. Tematika kryesore e tij është arti sakral me një veçori unike të tij që e bën të dallueshëm nga të gjithë nga pjesë e madhe të artistave bashkohor europian dhe botënor. Karakteristikë e Lindelis është që në të gjithë periudhën e trajtimit të temave të tij, pavarësisht a kanë qenë ato profane apo sakrale, pikën kryesore e ka marrë vendi i vet, ai e simbolizon shqiptarin dhe shifën. Personazhet hynore sakrale shifën të veshur në figurat shqiptare. Nga ana tjetër, Lindelia ka një veçori përmendimin tem tepër të madhe se nuk është pajtu ose nuk ka kenë prej rrymave të ndryshme artistike. Pra ka kriju një unikum të vetin që bën këtë piktor unik dhe special. Po, në Itali sa njihet ky piktor? Në Itali Lindelia njihet tepër, ai ka jetu pjesën më të madhe tjetër se ka bën Entro Doco, një qytet në Lazio. Edhe aty është shumë i njoftur me akademinë, me muzeume që majnë emnin e tij mirësht publiku shqiptar. Më duket për herë të parë i tokon me pa në një spektër kaq të gjatë paktën pikturat e këtij mjeshtrit më unë. Po, të gjitha këto piktura, si mundën vinë deri këtu në Shqipëri, ku ruhen atje, kush e disponon gjithë këtë pasurit këti piktori? Lindelia ka rrëth 3500 piktura të shpërdame, kërësisht janë në administrimin e asociacione Lindelia, në administrimin e muzeut të Lindelia, në muzeut të Entro Docos, edhe një piesë e këtyne pikturave është në peron dhe në administrim të provincës franciskane të Shkodrës. Lindelia para vdekjes ja ka dhuru franciskanëve të Romës, të cilët më ndaj ja kanë kalu provincë franciskane të Shkodrës. Me qenë se ai në fillimit e jetës tij ka pas një edukat franciskane. Po, me sa jam në dieni, një ekspozitë e tillë u hap edhe në ambientet e presidencës. Ka ka një riasun të një përmlelje e kësaj ekspozitet, me këndë se presidenti i Republikës i la titullin në eri kombit, u hapë për dy dit një përmlelje shkurt kësaj, po sot është një spektër shumë ma gjanë. Po, dhe sa ditë do të qëndroje hapër ekspozitet? Qëndroje deri me datën 15 qëshorë, sot mas vernisaj do të kemi një tavolin të rumullakët, ku do të trajtohet pak në nërma shkencore puna dhe vepra e ti. Shumë interesante është dhe jetë ati një aspekt tjetër, që e ban këtë piktor të malë. Grupi punës, ekspertët, bërë një tip të rezet rumullakët që nga titulli, dhe vendosin që ta titullonin rrugtime paralele. Është një titull i cili duket se i përgjigjet më mirë jetës dhe veprës Lindelis, karakterit të ti lëvizës paralel midis profanes dhe sakrales, gjë që ju mund të shikoni dhe nga kjo ekspozit, e cila është antologjike, pra janë zjedhur pikërisht punime që përfajsojnë këtë paralelizm që shumë zhvilluar në veprën e Lindelis. Po shohë një interesim të jashtëzakonshëm të qarqeve artistike këtu në krye qytet për këtë ekspozit. Si e shpjegoni këtë moment, lutem? Pas pari unë them që është shenja më e mirë për Lindelin vetë, por mund të them gjithashtu që kemi punuar për ta bërë sa më të ndjeshme praninë e Lindelis në Shqipëri. Është një piktor i cili duhet meritojë maksimumin dhe them që dal nga dal, duke filluar që nga Ministria e Kulturës, nga Muzeu Historik që e mirëpriti ekspozitën, por dhe nga prania e njerëzve këtu që vinë përgjithsisht nga bota e artit dhe e kulturës, them se po tregon që dal nga dal po krijohet ndjeshmëria e durë dhe vlerësimi i durë për figurën e tij në Shqipëri. Po, cila është tema që trajton në veprën e tij ky piktor? Nuk mund themi që ka një temë unike, por ajo që e dallon ndoshta Lindelin shumë dukshëm nga piktorët e tjerë, do të ishte zhvillimi i temës sakrale. Elementi i shenjtë, mënyra se si zhvillohet dhe elaborohet brenda një arti me elemente thellësisht njerëzore, është shumë specifike te Lindelia. Gjithashtu ju mund të shihni në disa nga pikturat e tij me temë sakrale, shfaqen elementet etnografik shqiptar, fizionomia shqiptare, shpeshherë edhe lëvizshmëria shqiptare. Edhe kjo është një karakteristikë e veçantë e Lindelis, duket sikur ai në ato vitet e mërgimit
ka bartur dhe ka zhvilluar një imazh të vetin të Shqipërisë që e ka derdhur në pikturë, veçanërisht tek temat sakrale, veçanërisht për zjermet të shenjtën. Do të thoja që më tepër se sa autorin konservator që ruan, ai është autori që krijon, nën ai rikrijoi Shqipërinë vet me ato elemente që i donte më tepër. Me thënë të drejtën, Lindelia njihet shumë pak nga shqiptarët. Ka qenë një personazh shumë i rëndësishëm, ka qenë një personazh që është përkthyer nga media italiane, nga vendi ku ai ka jetuar, por në Shqipëri ai është njohur shumë pak për shumë rrethana që kanë ndodhur këtu në vendin tonë. Momenti kur presidenti i akordoi titullin nderi kombit, ishte një vlerësim, pavarësisht se ishte pas vdekjes, po sido që të jetë, është vlerësim i personalitetit, i punës së tij. Po ku qëndron e veçantë ai di si piktor? Unë mendoj që Lindelia është ushqyer nga tre damar të mëdhej. Nga një atë dashuri shumë e madhe, nga një njohje shumë madhe dhe ushqim nga kristianizmi, sepse ai është katolik dhe ka bërë shkollë, dhe nga kultura italiane, sidomos nga rilindja italiane. Dhe besoj se Lindelia ka ditur që të treja këto rryma, të treja këto lumenje t'i fokusoj dhe t'i mbaj në një dimension me shumë finesë dhe me shumë zgjuarësi. Dhe mendoj që është dashuria e tij shumë e madhe pastaj, që ka, si më thënë, fuqinë e dashurisë me shikim të parë që ka mundur të bëjnë këto vepra. Është një piktor që e nderon vendin tonë. Atëre Lindelia vjen për të disatën e në Shqipëri, pavarësisht se nuk është dëgjuar shumë, sepse koha e ardhjes së Lindelis nga rasti i parë që u hap në Galerinë Kombëtare të Arteve, shënon pothuajse 6 ose 7 vjet. Ndërsa ardhja tani është më komplekse, është më e plot, kjo duhet thënë dhe duhet cilësuar. E shfaq Lindelin si thua piktorin e vërtet, sepse janë cekur të gjitha temat që ai ka trajtuar në Itali, si dy temat e mëdha, sepse duhet thënë që ai trajtoi dy temat mëdha, në cilat përfshihen tema sakra ose fetare dhe tema e jetës së përditshme ose laike siç e quajmë. Pra, në këtë ekspozitë shohim që ai vjen në të dyja këto kahe të mëdha. Megjithatë, në secilën nga veprat që ne shohim, ai paraqet cilësi të dallueshme të pikturës së tij. Është një piktor, duhet ta themi, figurativ, është shumë ekspresiv, ndërkohë është modern, i përket shekullit të 20, jeton me ekspresivitetin e çfaqjes së artit të tij në disa vende të tjera, jo vetëm thjesht në Itali, pra ka influenca nga krimtaria e artit të shekullit 20 europian. Por do të thosha që ka shumë sensitiv, ka shumë djesi individuale, të cilat e tregojnë atë si një piktor i cili jetoi gjatë gjithë jetës së vet në vetmi, pra pa atë kahun e madh, pra që na bën të gjithëve, siç mund të themi një piktor shqiptar, një piktor italian, pra ose një piktor europian. Kjo ndihet vetmia e tij, pra ndihet si thua, nuk do thosha thjesht malli, por adheun, por ndihet malli për ta pasqyruar artin e tij tek si thua tek dejet e gjakut shqiptar. Në përgjithësi Lindelia është një nga piktorët e mirë ose shumë të mirë, do ta thosha me plot gojën, të atyre artistëve shqiptar që e lanë Shqipërinë dhe gjithë krimtarinë e vet e bën në një vend tjetër siç ishte Italia. Tashmë të gjithë e dim që Italia ishte një nga vendet mikpritës dhe një vend i artit dhe ja dha të gjithë mundësin Lindelis të shprehesh të fuqishëm me artin e vet dhe të edukohesh atje. Sono onoratissimo di stare qui con voi in Albania perché l'Italia deve molto a questo artista che in vita ha sofferto molto. Per me lui rappresenta un maestro di vita. Me të vërtet është një rastësi shumë e bukur, sepse Lindelia është një nga autorët që ka në një nga kishat e Quebecut, ka të ekspozuar disa punimet të ti dhe unë them që ndoshta emri ti për bashkëdhetarët tanë do të thotë diçka, ose do t'i nxisë ata të shkojnë të kërkojnë më tepër informacion për veprën e Lindelis atje.